Këtë të shtun, në stadiumin Fadil Vokri në Prishtin, meçi i shekullit në mes Robin Krasniqit dhe Najib Mohamedi, një mbrëmje për plot duele e muzik. Drejt për drejt nga stadiumi Fadil Vokri, më 5 gusht, duke filluar nga ora 18, ekskluzivisht në TV1, mundësuar nga... TVN, në kanalin 7, në Telkos, në Vola, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 11. TVN, gjithandej.